Vez, Carota dhe Kokra Kafeja. Kjo është shtëpia e gjelbër, një shtëpi modeste ku qëndron një familje e bukur prej 5 personash. Zoti dhe zonja Wild janë bukpjekës dhe janë të njohur për shitjen e produkteve më të shishme në qytet. Ata kanë dy fëmijë, Ellen dhe Soren. Më duket se janë në humor të mirë për momentin. Ne do të kthehemi tek ata pas pak. Ky është gjyshi i Ellit dhe Soren, një plak i urtë me zemër prej ari. E bërë në mënyrë perfekte, pikërisht në kohë bërë. Jemi në shtëpi. Më në fund. Kjo është Eli, një 13 vjeçare që i pëlqen të kodoj dhe e kalon gjithkohën duke mësuar gjëra të reja. Por nuk është aq miqësore. Dhe ky është vëllai i saj, Soren, një 9 vjeçar që i pëlqen aktrimi. Ai do të bënte gjithçka për të qenë në skenë në qendër të vëmendjes. Mirë se vini, fëmijë. Si shkoi shkolla? Ne urrim atë. Ne duam të heqim dorë. Jo mirë, ha? Gjyshi, shkolla është shumë e vështirë. Dënimi me të cilin përballemi. Nuk është edhe aq keq. Ju mësoni me miqtë tuaj. Ne nuk kemi miq. Ju këndoni me armiqtë tuaj. Ata na zgjedhin ne. Detyrat argëtuese të shtëpisë. Ja ku filloi. Ne nuk duam të shkojmë më. Thjesht kjo është shumë e shpifur, është e urryer dhe mësuesit. Dhe kjo? Nuk mendoj se mund ta bëjmë këtë gjë. Ju jeni në klasën e 4-t. Po stresi. Në rregull. Mendoj se e di si t'ju ndihmoj. Gjyshi shkoi përpara dhe mbushi 3 enë me ujë. Pastaj nxorri disa vez, një karrot dhe kokra kafeje. Por ne është kjo gjëja? Por mua nuk më pëlqen kafeja. Vezët t'i fusim këtu, më pas karrotën dhe në fund kokrat e kafes. Dhe i vendosi të tre tenxheret në zjarr për të zier. Dhe tani presim. Por ti the se do të na ndihmoje. Ashtu do bëj, pas pak. Ndërkohë, më ndihmoni ta përfundoj dekorimin e kësaj. A mund t'i ham ato? Jo. Do t'isha budalla të mos i provoja. Ndërsa koha ecte, dy fëmijët u ankuan me hidhërim se sa e mundimshme dhe e vështirë ishte jeta e tyre. Gjyshi i dëgjonte me durim. Pasi kaluan 20 minuta, a i fiku sobën. Ja ku mbaroj. Si mund të na ndihmoj një karotë dhe një vezë? Dhe kafeja! Faleminderit gjysh, por unë preferoj çokoladën e nxehtë. Më thuaj, çfarë shikon? Të dy ishin të hutuar me këtë pyetje. Mos gjyshi i tyre po luante me ta? Vazhdo, vazhdo, trego. E po, ne shohim një karotë, një vezë dhe kafe. Vetëm kaq? Hidhni një vështrim më nga afër. Eli dhe Soren ishin të magjepsur nga sjellja e gjyshit, por ata vepruan siç kërkoi ai dhe morën gjërat e zjera. Karrota është e butë. Vezët janë zjerë tërësisht. Dhe kështu, qenka e vështirë. Kafeja, ka aromë të mrekullueshme, por çfarë lidhje ka kjo me problemet tona? Gjyshi buzëqeshi me nipin dhe mbesën e tij të hutuar. Veza, karrota dhe kafeja kanë të gjitha një gjë të përbashkët. Uj i vluar. Ky ishte problemi i tyre. Për para se t'i vendosim në uj, veza ishte e butë dhe delikate. Karrota ishte shumë e fortë. Dhe kokrat e kafes ishin vetëm kokra. Por ndryshuan pasi u zien. Pikërisht. Ato u përballën me të njëjtën fatkeqësi, por dolën ndryshe. Njëra doli e butë, tjetra doli e fortë dhe e ashpër. Dhe kokrat e përdorën fatkeqësinë në avantazhin e tyre dhe ndryshuan të gjithë situatën. Fëmijët tani po e dëgjonin me vëmendje. Cili do që ti jesh ti? Kur të përballeni me situatën, a do të ktheheni në karrotën e butë apo do të jeni pa vullnet? Jo. Por ju thatë se thjesht doni të largoheshit. A do të jeni si veza e zier, e vështirë dhe e ashpër ndaj çdo situate? Po. Ose do të jeni si kokrat unike të kafes dhe do të sillni ndryshimin në një situatë shqetësuese. Eli dhe Soren heshtën.
Ata e kaluan gjithë ditën duke bërë punët e tyre, por gjatë gjithë kohës ata menduan shumë për atë që u kishte thënë gjyshi. Një vezë e fortë. A jam unë një vezë e fortë? Ha! Unë nuk dua të jem një karrotë e butë. Të dy u larguan për të fjetur me mendime kaq të rënda. Çfarë do të zgjidhnin që të ishin të nesërmen? Veza e fortë, pureja e karrotës, apo do të zgjidhnin? Jo! Unë e urrej kafen! Të nesërmen, të dy e përshëndetën gjyshin përpara se të largoheshin për në shkollë. Bani mend atë që ju thash dje. Veza, karrota, apo kokrat e kafes? Kush doni që të jeni ju sot? Shumë shpejt ata të dy arritën në shkollë. Ellie shkoi në klasë e friksuar për ditën. Ah! Si funksionon kjo? Ah! Oh! Çfarë ka? Më lejoni t'ju ndihmoj. Gishtat plot aftësi dhe mendja e shpejtë e Ellie e rregulluan problemin. Wow! Faleminderit. Un jam Derek dhe jam i ri këtu. Un jam Ellie. Pikërisht në atë moment, telashi me emrin Jordan hyri në klasë. Hey, shikon kush është këtu? Është budallaqja Ellie. Çfarë po i mëson fëmia sëri kur vet nuk di asgjë? Mos u shqetëso për ta. Ti e mahnitshme. Mësuesja hyri në klasë dhe të gjithë zunë vendet e tyre. Të gjithë ishin duke tallur Ellie. Unë me të vërtetë jam një karrotë e butë. Në rregull, nxënës. Përpara se të fillojmë, do të doja të kontrolloja detyrat që dhashi javën e kaluar. Hey Ellie, ti e bëre tënden. E bëre si duhet? Dëshiron pak ndihmë? Të gjithë hapën detyrat e tyre në kompjuter dhe mësuesja filloi që t'ua kontrollonte. Megjithatë, Jordan kishte disa probleme. Oh, jo. Pse nuk po funksionon? Jordan u përpoq shpejt që ta rregullonte. Edhe miqët e tij u përpoqën shumë, por askush nuk mund të bënte asgjë për këtë. E po, Jordan nuk do të mund të jap asnjë notë për këtë. Por mësuese. Papritur, Ellie u afrua. Për habin e të gjithve, ajo filloi të shkruante shumë më shpejt. Hey, buda, do me thënë Ellie, çfarë je ti, ha? Ja, u regulua. Jordan ja ngulli syt ekranit të ti. Ellie ja kishte regulluar me shkathësi detyrën dhe e kishte shpëtuar nga humbja. Jordan, me sa duket shpëtove. Të lumt, Ellie. Ishte thjesht me fat. Nuk ishte ashtu. Ellie e dinte shumë mirë se çfarë po bënte. Ellie ishte mërzitur nga komentet e ashpra të Jordanit, por Derek, duke u ngritur për të, i solli sërish gëzim. Ti je i ri. Ti asgjë e njeh atë. Kjo është e drejtë, por unë e njoh veten dhe e di që jam shumë e mirë në atë që bëj. Prandaj mos më shqetëso. Jordani ishte mjaft i befasuar. Toni i zërit të Ellie i kishte shokuar të gjithë. Pa, ti gjithmonë nga të smonë atë. Mjaft në ofenduat ne. Jordani e dinte që e kishte gabim, dhe duke dëgjuar të gjithë që brohorisnin për Ellie, ai i kërkoi falje. Unë të kërkoj ndjes. Nuk ka problem, por mos nga të smoni më kur as kënd. Nuk është e bukur dhe nuk duhet të jesh kaq i keq. Ellie u kthye nga Jordani e habitur. Ajo u ndje mirë. Dhe trime. Unë mendoj si jam vërtet një vezë e zjerë fort. Pas kësaj, Ellie nuk u ngacmua më. Ajo dhe Dereku u bën miq të mirë. Por, po në lidhje me Soren. E po, ai sapo po dilte nga klasa e aktrimit. Ti je i mrekullueshëm, Soren. Mënyra se si e bëre pjesën e të qarit ishte e përsosur. Dua të them, e di që jam i talentuar, por Hey! Jack, unë më vjen keq. Oh, më vjen shumë keq, Soren. Unë dua të them që nuk doja që të tregohesha i Jack sepse pse kështu aktron ti? Unë dua të mendoj se do të isha më i mirë se sa ti në aktrim. Duke dëgjuar këtë, Soren u bë i kuq. Kjo ishte e tepërt për të. Ti do të ishe një aktor i tmerrshëm. Çfarë më the ashtu?
Unë thash... Më falni, thuaj atë që thua gjithmonë. Jo, nuk më vjen keq as pak. Ti më ke thyer në aktrimin tim. Ti duhet më kërkosh falje mua. Jack ishte i habitur dhe ai shumë shpejt u tërbua. Ti, pici rruge. Soheni ka të drejt. Ti gjithmonë a bie në qaf. Dhe ne nuk ju kemi bërë asgjë. Njaf në ratë në qafne. Fëmijët ishin të gjithë viktimat të ngacmimit të Jackut, por zëri i fort i Sorenit kishte nxjerrë në pah guximin e tyre. Duke parë kaq shumë fëmijë të mbledhur kundra tij, Jacku ndjeu pak frikë. Le të ikim. Po, dhe mos u merrni më me ne. Po, ne fituam. Fëmijët brohoritën për fitoren e tyre dhe Soren buzëqeshi me gëzim. Unë nuk jam një karrotë e butë. Unë jam një vezë shumë e fortë. Po! Në mbrëmje, ata nxituan për t'i treguar gjithçka gjyshit, por prindërit e tyre po organizonin një festë. Oh, fëmijë, ju lutem, a mund të shërbeni të ftuarve? Sigurisht, mami. Të dy shërbyen sanduiç të thjesht me kastravec. Ishin të shijshme dhe të gjithë po i shijonin. Megjithatë, një zonjë keqe vendosi ta prish atë. Sanduiç me kastravec? A nuk është një ushqim i thjesht për të shërbyer në një fest? Oh, e po. Kjo i bëri të gjithë të ndiheshin keq. Ellie dhe Soren u lënduan kur pan nënën e tyre, ndërsa mysafirja e keqe buzëqeshi e vetkënaqur. Më dëgjoni këtu. Ne do t'i servirim këta keks shumë të shishëm, vetëm pas pak. Ata janë të pasur, kështu që zonja jonë mendoi për shëndetin tuaj. Kështu që, disa sanduiçe me kastravec. Megjithatë, duke se të gjithë ishin dakord se ky ishte një veprim kaq dashamirës i zotit dhe zonjës Wild, zonja e keqe pa përreth e mërzitur. Gjysh! Ishte shumë e lezetshme. Si e bëre këtë? E po, mund të thuash që jam një kokër kafeje. Pra, ende po planifikoni ta lini shkollën? Jo! Soren dhe Ellie u ulën dhe treguan përallën e ditës së tyre, ndërsa po merreshin me ëmbëlsirat kremoze. Ata e kishin ndryshuar vendimin pasi problemet e tyre tani dukeshin më të lehta. E shihni? Shumë pak situata kërkojnë që ne të heqim dorë. Shumica e tyre përcaktojnë se kush jemi dhe kush duam të jemi. Pra, herën tjetër që dëshironi të hiqni dorë, ose gjërat janë shumë të vështira, a do të ndjeheni të fortë si një vezë e zier? Apo do të vyshkeni si një karrotë e butë? Apo do të jeni ju që do të sillni ndryshimin në një situatë të vështirë, ashtu si kokra e kafes? Çfarë do të zgjidhni që të jeni?